Bashkësit lokale gati se 10 nuk mund të funksionojnë si organ vendimar dhe nuk kanë fuqi vendimarse. Me ndarjen e re territoriale, bashkësit lokale nuk kanë vula me të njëjta të funksionojnë pas një kompetencë. Së këndemi, bashkësit lokale janë duke formuar një rjetë të tyre në nivel të rajoneve, pastaj në nivel të shtetit me qëllim që të kërkohet të ndryshim për ligjin e tyre, ku të njëjtët të marrin statusin e shoqatës me fuqi vendimarse. Pikërisht në këtë drejtim është duke realizuar një projekt për forcimin e kapaciteteve të bashkësive urbane dhe rurale. Ky, si qëllim kryesor, ishte përmirësimi i procesit të decentralizimit nëpërmjet ngritjes së kapaciteteve të bashkësive urbane dhe vendore. Ugjumtime të regojnë se me të vërtet puna e bashkësive lokale asku nuk figuron aspektin legal apo edhe legalistik, dhe më thënë atë aspektin ku të kemë vula dhe ku të kemë logari transakcionale, dhe dhe më thënë ato shprejnë të revoltuar pasi që janë thjesht qytetarë të si të gjithë të tjerët, mirë po kryen disa punë të cilat nuk i kanë të garantuara me ligj, edhe pse është punë vullnetare, mirë, domethënë ato prapë me problemet që kanë, mundohen të çojnë deri në fund, ta kryen atë obligimin e tyre, vlen të potencohet fakti se ne analizën që e bëm, domethënë anketën që kemi bërë me gjithë përfaqësuesit apo kryetarët e bashkive lokale, ata ballafaqohen me probleme të ndryshme, ku një ndërta është edhe jo mbështetje sa e duhur nga kryetarët e komunave. Por edhe për skaj këtyre problemeve, bashkësitë lokale funksionojnë. Sipas tyre, edhe pse ata nuk kanë as vula as llogari transakcioni, megjithatë punojnë në shumë projekte. Ky është mandati im i dytë si kryetari i bashkësisë lokale të fshatit Trebisht të komunës së Mavrovës dhe Rastushës. Dhe duke padur parasysh faktin se bashkësitë vendore kishin humbur legitimitetin në korniza ligjore, ne formuam rjetin e bashkësive lokale të rajonit të Rekës, edhe me këtë arritëm të realizojmë shumë projekte bashkërisht dhe t'ju dalim në ndihmë qytetarëve për nevojat elementare. Kur reformuam shoqatën e bashkësive vendore, qëndrimi i parë i komunës së Mavrovës dhe Rostushës ishte se ne bëjmë një paralelizëm të komunës, bëjmë institucione paralele, duke friksuar se do t'u amarin pushtetin, që është një absurd, tha Samet Abduli, kryetari i bashkësisë lokale të fshatit Trebisht. Ndryshe bashkësitë lokale kanë disa kompetenca, por ato vetëm nëse u delegon pushteti lokal, gjegjësisht komuna.